Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste ka mohuar ekzistencën e presioneve diplomatike ndaj miratimit të rezolutës për çështjen çame nga kuvendi i Shqipërisë. Gram Mozdruçi u shpreh gjithashtu kundër qëndrimit të kryetarit të partisë Lëvizje e Legalitetit dhe Aleatit Socialist Bashkimi të Drejtave të Njeriut. Do ta afërkrani kërkesën e PBD-njës për rezolutën çame? Kërkesën e PBD-njës? Po, për të mos miratuar çame. Unë nuk kuptoj një gjë, domethënë qëndrimet e mia kanë qenë transparente, publike dhe institucionale në parlament dhe përsëri do të jenë vetëm në sallën e parlamentit. Mos luani me gjëra të tilla. Përse e shtyta atëre rezolutën? Ata përse lojtë e bëra besoj prezencë dije. Komentet i bëni juve. Unë qëllimin përse e bëra, si e bëra, si argumentova, mirë apo keq, atje në sallë parlamentit. A ka pasur ndërhyrje protesta në byron parlamentare? Të lutem, s'ka asnjë koment, unë nuk pranoj asnjë lloj ndërhyrje për jashtë interesat e shtetit të të kombit tim. Ishte e padëshirueshme për interesin të cilën përmblidhte kjo rezolut, që si zoti Dule, si zoti i tjetër i legalitetit, e kupton, shpalosën një debat as pak të dëshiruar për parlamentin shqiptar. A ka pasur ndërhyrje nga diplomacia greke ose nga kryeministri Nana? Nuk ka pasur asnjë ndërhyrje të tillë. Përfaqësuesit e shoqatës Çamëria kanë kërkuar përgjigje nga drejtuesit e Partisë Socialiste për arsyet që çuan në shtyrjen e miratimit të rezolutës. Nga ana tjetër, Balli Kombëtar është shprehur se shkaku i mosmiratimit të kësaj rezolute është presioni i bërë nga qarqet greke. Tashmë janë të ditura qarqet të cilat nuk ju interesojnë zgjidhja e këtij problemi. Dhe neve nuk do të dëshironim që këto të jenë institucione shtetërore nga pala greke, por qartje të caktuara të cilat gjithmonë ka qenë kundër zgjidhjes së këtij problemi.